kalonte votimin dhe thonte jo se ka u zion dolën këtu dhe ne nuk mund ta bëjmë më, nuk mund dalim ne çifti. Aty ajo do merrte pikë maksimale. Po, po, pse bën si shkon me jamë. Se ka, ja, fare. Si shkon. Ja përmend unë thash, si ta bëri ty ajo Lediona. Fix. Ashtu do ta bënte kjo. Ti duhet bëje dije sepse ata dolën aty. Edhe sikur gabim apo si, edhe për atë vet, edhe për loj po do ta bëje, bën edhe fiton pikë po. Pikërisht aty ishin pikë. Aq po tepër ky tjetri për shokun e vet. Po pra, të dy, po marrim rastin e saj, se ajo e zemë është nominim. Dhe aty ajo do merrte pikë maksimale. Jo s'bëri atë. Po ajo s'da asin shaj mormur që thonë edhe qik si, është, si aji që thonë nana se do paguj unë. Nge presysh, po nuk paguj unë, po bënd qik si kur do paguj. Ajo s'bëri asin gjë, ma ja morin si me dhunë atyre. Dhe pas taj si i doli, i doli i gjë ftot, i gjë se asin i nuk i kishtë në qef. Gjithë njësë aty bëqin robotin, kotë. Ja dy herë ishin ca dorë të kide me 4 veda, e ke pasur me 3 veda. Ajo nuk e kupton që është bumerang. Për gjithë, që e bukur dhe ishte atyre dyre, që ata janë të ndjerë, ajo Sara me të. Ata janë, edhe ajo puthja që bënë në dhëmë profimit, ishte goxha, e pe e bardhi se bëri kërë i thëshin puthja, puthja. E bëri në i moment që i erdi, e ke bërë sush është tjetër që, po i bërën duhet djatë shumë dhe. Bardhi është djali shkëqyro. Djatë shumë dhe. Bardhi është djali shkëqyro, plak. Bardhi ka dash me dalë për i shmijet, për e sërë po. Je, këptojnë. A djatë që e njef respektin, e njef burnin, a i ka që rinë mosh, ka që pjekur. Bravo që, e i thashun, ti më bënë mund të kemë... Kurse a i tjetër është i pa pjekur, është kakareqaj. Aja është i pa pjekur. Shiko, a i ka normat, po a i në moment caktura... Jo, i ka. A i po të ketë norma... I ka, po në moment caktura... Shiko, e imponon fort dhe aja, se ti e disa imponu se është. Nuk ka normat të shi gaz, dhe gjë jurin. Ti se i përbala lamet e me kuptu. Nuk ka, a i s'ka kulturë, s'ka edukat, s'ka norma, s'ka si gjë. Asë një gjithë s'ka. Normal? A, po. A i të respektojnë ty, për moshën të ka thonë, e tira, tira, të dëgjon. Dhe kjo normalisht ty du të pëlqejë, sa i të dëgjon. Nuk është më pëlqen, jo. Po, a i në për, kur të bine njerë që të bish, pa i s'ka më kam njerë në ty, po. Unë lërsoj pjesën që a i idoli atje besteq. Do më thënë, unë lërsoj atë pjesë që a i nuk ra viktim në atë biset që po bëj. A më kupton, këtë kush? Po më bisedën që po bënda e linjës apa që do në me sur kundër me e, dhe e nuk pranoj. Po mund tjetë një taktik me tërheqë në këtë formë. Po, ku e kanë dita dhe se të darje i video klip tani? Mund tjetë një taktik me të zbut ty gaz, nuk e ka rritë në ryshe dhe të zbusin këtë formë. Po një mi mund... Duke të të mora i në kraj, ku të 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 t. Po kjo është më gazintimidim është. Po dhe ti më burë, nuk jeni të dy që ju e keni atë e doni, normalisht... Po unë se haka revin. Unë, jo, Ilnisa, e doni ju të dy. Unë normalisht tani i bje që da gjithmonë sekundu te. Po e lem Ilnisa, kemi tjera. Jo, së tash lere më dha. Për mu bëjt qatë dush, unë po të them tjetën që... Që aj, mua së më ka zbutur do të Ilnisa për balë ti, ty të ka zbut aji për balë asaj. Jo, a i s'kërkoj e zë, bravo e thonë. Nuk kërkoj, për s'ka nevoj me kërku, më njërës e si silit është. A i s'në njërë i farë, u të regu korekt, në moment që u të regu korekt, unë kam atë ndjesin që mos t'i hapë ti problem për mu.